Të nderuar televizikues, dashur më Krishtin, ja ku takuam përse në emisioni Besimi i Krishterë Orthodhoks. Siraku i urt në Bibël ka thënë këto fjalë të vlefshme për secilin prej nesh. Kujto fundin tënd dhe nuk do të më katosh për jetë. Me fundin ne nuk kuptojmë vdekjen tonë trupore, po ashtu ardhin e dytë të Krishtit, që është fundi i njerëzimit dhe gjykimi i madh, lavdin e parajsës dhe vuajtjen e ferit. Ai që i kujton dhe i studion këto gjëra, patjetër që ai do bëj një jetë të virtuçme, nuk do më katoj, do t'i pëlqej Perëndis dhe do bëhet gati për t'u përballur me Zotin. Por le t'i marrim me radhë. Vdekja. Çfarë është ajo? Shënja e përdodhimtari, patriarku i Aleksandrisë shekulli 7, që t'ngulisnte mirë në mendje kujtimin e vdekjes dhe mos krenohej nga detyra e lartë që kishte marrë, ai kishte porositur një mjeshtër që të bënte varrin e tij pavarësisht se nuk ishte vdekur dhe të mos ta përfundonte. Po ashtu i kishte thënë mjeshtit që sa që ai kryente liturgjinë ynore për të kre, në ditë të kremte dhe të dielave, të vinte në mesh edhe të thriste me zë të lartë: O Kryezot, varri yt është i papërfunduar deri më sot. Më jep lejen ta mbaroj sepse nuk e di kur do të vizitoj vdekjen. Shenjtori e bënte këtë në mënyrë pedagogjike për të mos u krenuar se të ai është njëri i vdekshëm si gjithë të tjerët, pavarësisht detyrës së lartë që kishte marrë nga Zoti dhe kisha, po ashtu të kujtonte se vdekja vjen krejt papritur si hajduti. Shën Vasili i Madh ka studiuar filozofinë e vdekjes dhe në studimet e tij ai na thotë që vdekja do të vijë dhe askush nuk mund t'i shmanget dhe do të vijë krejt e papritur dhe kur vjen vdekja jeta do të shuhet dhe bashkë me të gjithë ëndrat të vetmashtrimit. Në mënyrë të pashmangshme, dheu do ta përpi trupin ton, i cili do të bëhet ushqim për krimbat. E pavleshme u shfaq dia dhe mençuria jote. Trashëgimtarët do të rëmbejnë pasurinë që me kaq mund të kohë të mblodhe. Demonët do të mblidhen rreth shpirtit tënd, i cili u përpoq për gjithçka tjetër kur ishte në jetë, por jo për gjë më të rëndësishme, shpëtimin e tij. Në çastin kur ti jesh përpara të vërtetës së dhimbshme, të cilën e shpërfillje dhe haroje, më përpara do të pendohesh dhe do të bajtosh më kot, sepse do të jetë shumë vonë. Vërtet i frikshëm është misteri i vdekjes. Tmerr shkakton tek të gjithë. Për qofshin kushdo këta, prijes, shërbëtor, të pasur, të varfër, burra, gra, të ri, pleq, të mençur, të thjesht, klerik, laik, besimtar dhe të pabes. Historia na ka ruajtur detaje nga vdekja dhe momentet tronditse të figurave më të mëdha që kanë ndryshuar historinë e njerëzimit. Për shembull, kur Aleksandri i Madh në shekullin e 3 para Krishtit degjë në shtratin e vdekjes, mblodhi gjithë generalet e tij, miq dhe filozof. Një nga këta tundi kokën i pikulluar dhe tha i zemëruar: Dje Aleksandri nuk e nxitë pasuria e mbarbotës, tani do ta nxjerr 3 kubit tokë. Dikush tjetër shtoi: Dje jeta dhe toka me mira njerëz varëshin prej tij. Sot është i paaft të zbraps vdekjen e tij. Një tretë tha: Dje ishte mbi tokë me lavdi të pakrahasuar dhe sot toka e mbuloi pa lavdi. I fundit kur pa varrin e tij të stolisur me ar tha: Dje ky ishte ari në sënduket e tij, sot do të mbyllet i pajet brandan ar. Me këto fjalë filozofike, megjithëse këta ishin njerëz i lujtar dhe nuk e dinin të vërtetën mbas vdekjes, përsëri ata të ndriçuan nga hiri i Perëndis, ose si themi në gjurmët e logosit të gjithë kombet, treguan kotësinë e kësaj jete që e humbet vlerën e saj mbas vdekjes. Por kemi edhe raste të tjera të njerëzve të cilët vdiqen dhe po ashtu ata folën për vdekjen e tyre. Për shembull, në një mas të vitit 1193, në moshën 55 vjeçare, vdiq sultani i famshëm i Egjiptit, Saladini, komandanti i madh, që me shpatën e tij sundoi tër lindjen e mesme. Para se të vdiqte, sultani urdhëroi një ushtar të varë në shkopi tunikën e tij të zezë, pra qefinin e tij, dhe të thoshte popullit: Sultani ynë, i cili caktoi gjithë këtë mbretëri dhe sundoi kaq shumë vende, sot po vdes. Nuk zotëron më asgjë, përveç saj tunike për varrimin. Me këtë veprim sultani e kuptoi të gjithë kocin e pushtetit të tij. Por pavarësisht se ai e kuptoi,
ai ishte shumë vonë për të përgatitur, për të përballur me drejtsinë e Perëndisë. Prandaj, të dashur më Krishtin, edhe njerëzit e pabes në fund të jetës tyre kuptojnë kocinë e jetës, edhe në ditët e sotme. Pra, ka njerëz të cilët janë miliarder, super miliarder, por kur ata janë afër vdekjes, kuptojnë se paratë e tyre, pasuritë e tyre janë të pavlera. Dhe e vlerësojnë i jetën, por problemi është se nuk ka kohë që ata ta rishikojnë jetën dhe ta riorganizojnë jetën për të bërë atë që ishte e mirë për shpëtimin e tyre. Por, sa më tepër ne të krishterët, kemi përgjegjësi që ne e njohim të vërtetën e vetë vdekjes, që vdekja nuk është një azgjësim, nuk është një shuarje, po është një qiparisi, por është një portë e cila apet për të vajtur në një dimension tjetër. Sa më tepër neve dim se mbas vdekjes është gjykimi i Perëndisë, duhet të jemi të gatshëm për të vdekur. Prandaj, duhet mendojmë për orën e fundit të shpirtit tonë, i cili do të ndahet nga trupi. Dhe në atë orë përfundon panairi i jetës, panairi i njerëzve të pamend dhe nis prova e madhe. Trupi nxjihet, gjymtyrët bëhen të palëvizshme, organet paralizohen, sytë mbyllen, gjua ngrin, fuqia humbet, bukuria zhduket. Të gjitha si hije shumë të dobta, të gjitha më mashtruese se ëndrat. Dhe këto na shkruan Shënjon Damaskin në shërbesën e varrimit, të cilën ne si kish ortodokse e lexojmë sa herë që vdes dikush. Shikoni çfarë thot përsëri në këtë shërbes. Si lule vyshke dhe si ëndër vjen e shpërbëhet çdo njeri. Ku është përpjekja e botës? Ku është imagjinata e përkohshme? Ku është ari dhe argjendi? Të gjitha pluhur, të gjitha ai, të gjitha hije. Cili do të ndihmoj shpirtin atë orë? Shikoj çfarë thot përsëri. Mirë ai, sa lot do derdh atëre dhe s'do të ketë askënd që ta mëshiroj. Drejt ëngjëve i kthen syt, por më kot përgjërohet, drejt njerëzve duart i shtrin, nuk ka se kush ta ndihmoj. Prandaj, profeti Isaia na thot çdo njerëz si bari, u tha bari dhe lulja ra poshtë. Prandaj të dashur më Krishtin, duke e kuptuar kocinë e kësaj jete, ne duhet bëhemi gati si do vdesim. Në kishën tonë ortodokse, ne lutemi të kemi një vdekje të krishterë. Do me thënë të kemi një vdekje të bashkuar me Krishtin, të kemi një vdekje të bërë gati, të kemi një vdekje duke u kontroluar nga dërgjegja dhe nga misteri i pendim rrëfimit, të kemi një vdekje të kunguar, të kemi një vdekje të pajtuar me Perëndin, me të afërmin dhe me armiqt. Por, fatkesisht, njerëzit harojnë, madje edhe besimtarët harojnë se një ditë do të vdesin. Dikush thotë se njerëzit ngjajnë me ato pulat të cilat dalin livall për të ngrënë barin edhe ato krimbat, por janë të shkujdesur. Shpeshherë vjen dhelpra dhe shkëput një pulë dhe e merë për të ngrënë diku. Pulat trëmben, shpërndahen, por me njerë ato harojnë rrezikun nga dhelpra dhe dalin përsëri në livall dhe kështu dhelpra merë dhe një pulë tjetër, dersa i zhduk të gjitha. E njëta gjë ndodh dhe me vdekjen. Vdekja vjen papritur tek të afërmit tanë, me njerin prej nesh, dhe nga familjarët tanë, nga miqtë tanë, nga komshit tanë. Ne trëmbemi dhe po të shikojmë në ato orë të vdekjes, ne pikëllohemi, ne shqetësohemi, ne bëjmë pyetje të logjikshme, marrim vendime të duhura, por nuk kalon shumë dhe ne i harojmë dhe fillojmë pasaj jetën tonë normale me kocitë e saj, po me neglizhencën e saj, dhe me të gjitha argëtimet e saj mëkatare. Dhe harojmë se vdekja do na vijë neve dhe do t'na marrë kret papritur ashtu si vinte ajo dhelpra dhe merrte kret papritur një pulë nga të gjitha ato pula që ishin të shkujdesura në livall. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të bëhemi gati, sepse ne nuk e dim kur do të vdesim. Nuk e dim se ora e fundit po afron. Vetë Zoti Jezu Krisht nuk na i tregoi orën e fundit. Jo se nuk deshte
se kështu I pëlqente atij, po kështu është për të mirën tonë, sepse në qoftë se Zoti do na tregonte orën e vdekjes, ne do kishim spekuluar. Pra, duke menduar se do kishim kohë për të jetuar, ne do ishim neglizhent, për tac dhe nuk do bëheshim asnjëherë gati. Duke mos ditur orën e vdekjes dhe duke qenë gjithmonë aktiv për t'u përgatitur për këtë orë vdekje, kjo na ndihmon, sepse jo vetëm neve qëndrojmë vigjilent, prajrojmë mëkatit, por ne përpiqemi, përgatitemi, bëjmë vepra të mira. Kështu që vdekja na gjen jo vetëm të përgati, por na gjen edhe të stolisur me virtute, ne na gjen plot vepra të mira, sepse Zoti do që mbas vdekjes jo vetë ai na shkëpusi nga ky jetë e përkohshme dhe e kohët, nga lugina e hijes dhe vdekjes, quhet, dhe na çoj në jetën e përjetshme, në jetën e vërtetë, në gëzimin e përjetshëm, por do edhe të na shpërblej me dhurata, me bekime, me kurora. Prandaj, ora e vdekjes nuk thuhet, ajo mbahet një sekret nga Perëndia. Ka raste të veçanta kur Perëndia disa njerëzve të cilët janë përgati e kanë përmbushur veprën e tyre, ai I lajmëron se kur ata do vdesin. Por kjo ndodh shumë rrallë dhe te njerëzit shenjtor ose tek ata njerëz që Perëndia kërkon në mënyrë pedagogjike ti korrigjoj para se të vijë ora e vdekjes. Tregohet njëherë një histori se si Isak Oreviti dhe kjo na thuhet në librin e Shënjanit të Shkallës, ishte një murg ish kujdesur, por ai kaloi një përvojë të hidhur. Ai pothuajse kaloi në botën tjetër, por u rikthye përsëri. Kur u rikthye përsëri, ai nuk foli asnjë fjalë, mbylli qelinë e tij dhe për 12 vjet ai nuk hante gjë tjetër veç se bukë dhe ujë. Dhe kështu e kalonte gjithë jetën e tij që kishte mbetur me pendim, me përulsi, me krashmim, agjerim dhe me heshtje. Dhe kur ishte gati për të vdekur, atëre Zoti nxiti mujtë e tjerë që të hynin me forcë tek qelia e tij dhe t'i kërkonin atij një fjalë. Çfarë do t'i thoshte? Dhe shikoni që fjalë në fundit që tha, më ndjeni o vlezër, ai që di rëndësinë e vdekjes nuk më katon më. Kështu pra e përfundoi jetën ky murg që ishte I shkujdesur, por mbas asaj çfarë provoi, mbas të gjithë atij misteri të vdekjes që ai e parashijoi, ai erdhi në vete dhe ai u përgatit. Dhe thuhet që kur e varrosën trupin e tij, trupi I tij u zhduk. Për treguar se Perëndia e pëlqen shumë mëkatarin e penduar dhe e lartëson edhe mbas vdekjes së tij. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të përgatitemi për vdekjen. Kjo duket ndonjëherë e frikshme për njerëzit, duket e palogjikshme, duket pak horror, por ne të krishterët nuk përgatitemi për vdekjen, duke pasur vdekjen si një fobi ose edhe aq më keq, ne e shpëtojmë vdekjen me anë të vetvrasjes. Jo. Ne përgatitemi për vdekjen sepse vdekja është një realitet që do ndodhi dhe nuk e shmangim dot. Dhe përgatitemi që të përballim me vdekjen me besim, por të përballemi edhe me Zotin që është mbas vdekjes, I cili do na gjykojë. Dhe kështu lutemi që të kemi një vdekje të krishterës, që si që thash, të pagzuar, të penduar, të rufyër, të kunguar. Dhe atere, ne nuk do a kemi më frikë vdekjen dhe do themi si apostull Pavli. Nuk di çfarë të bëj, ti jetoj apo të vdes. Në qovë se vdes është mirë për mua se shkoj tek Zoti, po në qovë se jetoj, jetoj për të mirën tuaj pra për të vazhduar shërbimin apostolik. Prandaj, edhe një jetën që na ka mbetur, duhet ta kemi një jetë përgatitore dhe ta shfrytëzojmë si pas vullnetit Perëndis, për të mirën e tjerve, por dhe për të mirën tonë që të kemi një vdekje të krishterë. Por le të flasim edhe për atë tjetërin që duhet mendojmë. Është shumë e rëndësishme. Ardhja e dytë e Krishtit. Ne dim që Zoti Jezu Krisht do të vi për herë të dytë, sepse vetë ai e ka thënë, dhe ne e themi gjithmonë në simbolin e besimit. Presim ardhjen e dytë të Zotit, e cila do të paraprijet dhe me ngjalljen e të vdekurve. Me ardhjen e Zotit do të bëhet dhe gjykimi I madh I të gjithë njerëzimit, duke filluar që nga koha ose nga Adami dhe deri tek njeriu I fundit. Sepse vetë Zoti na I ka thënë
dhe kemi të ungjilli sipas Mateut. Dielli do të rësohet, dhëna do të pushojë së ndriçuari. Yje do të bien nga qiejt, fuqitë e qiejve do të tunden, dhe atëherë do të duket shenja e birit të njeriu në qiell. Dhe atëherë do të bëjnë vajtim gjithë 20 dhe çojnë bien e njeriu duke ardhur mbiret e qiellit me fuqi e me lavdi të madh. Ky do të ulet në fronin e tij mëllështor dhe do të mblidhen para tij gjithë kombet. Dhe Zoti na ka thënë që në ardhin e tij të dytë, në ardhin e tij të dytë të lavdishme bashkë me angjëjt, ai do të vijë si gjykatës dhe do gjykojë mbar botën me drejtësi. Dhe mendoni, çfarë do të bëhet në ato orë, ose çfarë do të bëjnë ato orë njerëzit mëkatar, njerëzit të cilët nuk janë interesuar për shpëtimin e tyre, njerëzit të cilët e kanë mohuar shpëtimin e Perëndis në Krishtin, njerëzit të cilët e kanë fyer Perëndin, njerëzit të cilët kanë jetuar si plank prishës dhe nuk janë kthyer tek Zoti, njerëz të cilët nuk janë bërë gati, çfarë do të bëjnë? Mendoni sikur dikush juve sot ju thërret ose ju jep një letër dhe ju thotë që nesër do paraqiteni në prokurori. Patjetër, secili prej nesh, pavarësisht se nuk ka bërë asnjë vepër penale, nuk do jetë i qetë. Gjithë natën ai do ta kalojë i shqetësuar, do mendoj se çfarë kam bërë, çfarë kam thënë, ku e kam shkelur ligjin, ë? Dhe patjetër do shkojmë në një prokurori me njerëz ku mund të negociojmë, mund të bëjmë allishverishe, mund të mashtrojmë, por ne do dalim në ditën e fundit në gjyqin e madh Perëndis, përpara Krishtit, ë, që dridhet qielli dhe dheu. Dhe për para ti që angjit rinë me frikë dhe ati që është gjykatës me drejtësi, i cili nuk të riqet as nga fjalët, as nga dhuratat dhe as nga mashtrimet. Ate lotët do t'jenë të padubishëm, keqardhja e panevojshme, përgjërimet e kota. Pse? Sepse se cili për nesh do t'gjukohet si pas veprave që ka bërë gjatë jetës e ti, gjatë asaj kohë që Zoti ja kishte caktuar, për të përmbushur shpëtimin e ti, për të bërë gati. Dhe atëre do të bëhet ndarje e madhe, nërmjet të drejtve dhe pa drejtve, ose nërmjet deleve edhe dhive. Atëre, ata që kanë bërë të mira do të dalin në ngjallje jete, dhe ata që kanë bërë të liga në ngjallje gjyqi. Pra ardhja e Krishtit do të ndaj njerëzit në dy grupe të mëdha. Vetë njerëzit do të ndajnë. Ai që ka qenë i Krishtit dhe është bërë gati për të takuar me Krishtin, pra ka bërë porositë e Krishtit, do të shkojnë në të djathën e Krishtit, ku janë të bekuarit. Kurse ata, të cilët nuk kanë besuar në Krishtin dhe nuk janë bërë gati, si shërbëtor të pabesë, hipokrit dhe përtac, atëherë ata vetë do të largohen. Nga njëra anë do të shikohet shkëlqimi hyjnor i mbretërisë së qiellit, i cili do të mbushë të drejtët. Dhe nga ana tjetër do shikohet errësira e papërshkruar e ferit, i cili do të jesojë të gjithë mëkatarët. Nga ana tjetër do të shikohet jeta, nga ana tjetër do të shikohet vdekja, nga njëra anë do të shikohet gëzimi, nga ana tjetër do të shikohet hidhërimi. Prandaj të dashur më Krishtin, kjo është një ditë e frikshme, e tëmëshme. Dhe në atë ditë do të hapen librat e veprave dhe librat dhe libri ky është shkruar emrat e bijve të Perëndis. Dhe njeriu do të gjykohet në bazë të veprave. Do të hapen këto libra ku aty do shkruar jeta jonë. Çfarë kemi bërë që nga fëmijëria derisa u larguam nga kjo jetë. Dhe ne duhet dim se çdo veprim ynë, duke filluar nga veprimet të thjeshta dhe deri veprimet më të mëdha ose më të rënda, duke filluar edhe tek mendimet, dëshirat, fjalët, të gjitha janë të regjistruara. Pra të gjitha janë në memorinë e Perëndis, të gjitha janë në shkruar në librin e veprave. Dhe në bazë të këtyre do të gjykohen. Në fillim fare do të gjykohen të krishterët, sepse ati që u dha shumë do t'i kërkohet. Dhe të krishterët do gjykohen në bas të porosive të Krishtit, në bas të porosive të ungjillit. Vetë Zoti nga ka thënë, qofse zbatoni porosit e mia, tregoni se më doni. Por, në qofse krishterët do të gjenden krishterët me emër, por do gjenden që nuk i kanë zbatuar porosit e Zotit, do të kujtohen ato fjalë që Zoti ju tha Izraelitëve, pse më thoni Zot, Zot, ku nuk i bëni ato që ju them unë. Por,
Mbas të krishterëve do të gjykohen edhe të gjithë njerëzit e tjerë. Dhe ata që nuk I njihnin porositë e Krishtit do të gjykohen sipas ndërgjegjes, sipas asaj që na ka thënë apostulli Pavli në letrën drejtuar Romakëve. Sepse sa më katuan pa ligj dhe do të përfundojnë. Dhe sa më katuan në ligj, me ligj do gjykohen. Sepse kur kombe s'kan ligj, për natyrë bëjnë punët e ligjit, këta ndonse s'ka ligj, janë vetë ligj në veten e tyre, të cilët tregojnë punët e ligjit të shkruar në zemrat e tyre, sepse kanë ndërgjegjen e tyre duke dëshmuar bashkë me ta, dhe mendimet duke akuzuar ose dhe duke drejtuar njëri tjetrin në atë ditë, kur do të gjykojë Perëndia të fshehtat e njerëzve sipas Ungjillit tim me anë të Jezu Krishtit. Si do t'i kuptojmë këtë fjalë të apostullit Pavlit? Pra, thamë të në fillim do gjykohen të krishterët, ata që besuan në Krishtin, e pranuan Ungjillin dhe I dini porositë Perëndisë. Por, do gjykohen dhe njerëz të tjerë, të cilën nuk patën mundësi ta njihnin Krishtin, dhe të mësonin Ungjillin. Pavarësisht se kjo sot është e vështirë për ta besuar, sepse Ungjilli është libri më I përkthyer në gjithë gjuhët e botës, dhe sot me mjetet e komunikimit të gjithë njerëzit mund të dëgjojnë për Krishtin dhe mund të pozicionohen pro ose kundra Krishtit. Por Zoti do të gjykojë këta me zën e ndërgjegjes. Pra, ai ligj që ne kemi të shkruar mos vrit, mos vidh, mos gënje, mos bëj tradhti bashkëtorë etj. Është ligj që e kanë të gjithë njerëzit. Është ai ligj që do të thotë mos I bëj tjetrit atë që duan të ta bëjnë ty. Pra, në bazë të këtij ligji Zoti do të gjykojë njerëzit, të cilët pavarësisht se mund të thonë që neve nuk patëm mundësi ta njohim Perëndin, por ligjin ata e kishin të shkruar në ndërgjegjen e tyre dhe atë që s'donin t'ia u bënin të tjerëve atyre. Pse ata ja u bën të tjerëve, me këtë ligj pra Zoti do t'i gjykoj këta njerëz. Por do të dim se vetëm ai që është I pagëzuar në emër të Atit të Birit të Shpirtit të Shenjtë, vetëm ai ka të drejtë të hyjë në parajsë, se pagëzimi është porta e parajsës. Vetëm ai ka të drejtë të shojë lavdin e Perëndisë. Të tjerët, të cilët janë të papagëzuar, ata do të privohen nga lavdia e Perëndisë dhe do të privohen për të parë pra faqen e Perëndisë. Do të përjashtohen këtu vetëm fëmijë të cilët ishin të paditur dhe të pafajshëm në zgjedhjen e tyre dhe ata të cilët nuk ishin në mend të tyre, pra ishin njerëz që nuk mund ta komandonin veten e tyre. Këta do të justifikohen për para Perëndisë. Kurse të tjerët, të cilët nuk kanë besuar në Krishtin dhe nuk e ka pranuar atë si Zot Perëndi dhe Shpëtimtar, ata nuk do kenë mundësi të hyjnë në parajsë dhe nuk do kenë mundësi ta shikojnë fytyrën e Perëndisë. Prandaj të dashur me Krishtin, ky është një gjykim I madh, I drejtë, I përbotshëm dhe ne duhet ta mendojmë atë gjithmonë. Patjetër, ardhja e dytë e Krishtit do të ndodhi dhe përpara se të vi ardhja e dytë e Zotit, ai na ka lënë edhe shenjat që do ta paralajmërojnë këtë ardhje. Janë ato shenjat apokaliptike, janë ato burit e ëngjëve, janë ato vulat e librit, të cilat për ata që kanë sy edhe vesh, ato po hapen, ato po dëgjohen, dhe po na përgatisim për ardhjen e dytë të Zotit. Shenjat apokaliptike kanë filluar. Jemi në fundin e shkrimit të shenjtë. Jemi në ato fletët e fundit të Biblës dhe duhet jemi të vëmendshëm për gjithçka që po ndodh në botë, në këtë botën tonë. Dhe të gjithë pra duhet shikojmë ato si paralajmërime se Zoti po vjen. Ardhja e dytë e Krishtit është afër. Pra, kjo do të thotë që neve duhet të bëhemi gati, sepse koha që na ka mbetur është më e shkurtër se gjitha e kohë që na kaloi. Dhe në këtë gjyq do të gjykohen të gjithë, do të gjykohen burrat, gratë, episkopët, priftërinë, mbretër, prist, të pasur, të varfër, të mbledhur, të vegjël. Të gjithë pra, siç thash, do ndahen në dy kategori, në dele, do të thënë të drejtët dhe në dhitë, do të thënë mëkatarët. Në të djathën e Zotit do të hyjnë të parët ata që patën dashuri dhe dëmshuri për njeriu e tyre, patën përurësi, patën paligësi, lirësi, zemër të pastër, besim të drejtë. Këta do të dëgjojmë me ngazëllim të pashprehur ftesën e shumë dëshiruar. Ej ani të bekuar e timeti, trashëgoni mbretërinë që është përgatitur për ju. Në të majtën do të hyjnë të dytët, ata që shpërdoruan kohën e jetës së tyre me pabesi, me deje, me plankprishje, me padhëmshuri, me krenari, me pasuri
të padrejt, me pasione, me pabesi dhe me herezi. Këta dëgjojnë me dhimbje vendimin e frikshëm. Atëherë do të thotë atyre që ishin e të majtë, ikni prej meje të mallkuar në zjarr të pasosur që është përgati për djallin dhe për angjët e tij. Atëherë ata do të shohin në ferin e përjetshëm, ndërsa të drejtët në jetën e përjetshme. Të dashur më Krishtin, asnjë nuk e di orën e vdekjes personale dhe orën e ardhjes së dytë të Zotit. Por ajo orë, siç e lajmëron edhe Zoti, është e papritur, vjen në mes të natës, dhe askush nuk e di. Prandaj duhet të rim zgjuar, duhet të përgatitemi në pritjen e ardhjes së Zotit, si në vdekjen tonë personale, që është një ardhje e dytë e Krishtit tek ne personalisht, por edhe për atë ditën e madhe, për ditën e fundit të botës, për ardhjen e dytë të Krishtit për të gjithë njerëzimin. Shikoni çfarë thot apostulli Jakovi. Ja, gjykatësi tek qëndron përpara portës. Dhe na thret përsëri. Edhe vini re veten tuaj se mos rëndohet zemra prej dejes e prej pirjes e prej kujdesjeve të jetës e të vi përmbi ju pa pandehur ajo ditë, thot Zoti. Ja, tek po vi shpejt dhe paga ime është bashkë me mua, që ti pagua gjithë secilit siç do të jetë vepra e tij. Prandaj, të dashur më Krishtin, duke menduar për vdekjen, që është, si thash, një gjykim paraprak, dhe për ardhjen e dytë të Zotit, që është gjykimi përfundimtar, kjo na ndihmon neve që të shmangemi mëkatit dhe të përpiqemi të bëjmë një jetë të virtueshme. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision për të folur në emisionin tjetër edhe për parajsën dhe ferin, të cilat janë dy gjëra, dy gjendje që ne duhet t'i kemi gjithmonë për parasysh, dhe parajsa dhe ferri neve na ndihmojnë si kujtimi i vdekjes dhe gjyqit të madh për të bërë një jetë virtueshme larg mëkatit dhe për të qenë gati me një vdekje të krishterë. Por për këto do të flasim në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.